Unë ja baj qarën, kërkoj tash ndihmë, e një këtu si servis apo një marimong apo që atë e ndreqme, e rregullojmë nëse ndriqet, nëse ndriqet, kryesorja, rahatu e familje. Po, beson sa të mri edhe direkt kam unis me ta pru kerrin. Heq mos e bë marak ti për këtë. Krye ki, që kerri? Shkruje numrin. Po. Që? Po, 0... Shkruje, shkruje veç të që... Po. Dele të që ki kerr. Dele, dele, hepni, hepni. Hepni të që ki kerri. Hepni, hepni, hepni mas në të pjatë. Numrin e ki... Driton. Kur kryn punë, më lajmëron, ma bjen vije, marrë, kur pa problem. Mos u muno ti me këtë. Veç kështë mos pengohet që të në rrugë. Këshyrin servis, nëse bo diçka, vetëm do të me ekë prej rrugës se i pengojmë komunikacionin. Hajde, rruga e mbarë e mos u bë marak. Shumë, shumë faleminderit. Sa që rregullohet. Shumë faleminderit. Heq mos tani. Këshyre more njerin, more as s'e njof, as kurgjo hiç, merre ta kerrin, shko që e familjen me si ki met në rrugë.